E qartë që foku është një lëvizje apo manovër e zgjuar e Ramës për të marrë votat e elektoratit në zgjedhjet që pasojnë? Sigurisht, këtu socialistët janë mjeshtra, e ka thënë Pietra Abnori që janë specialist, jo socialist. E them këtë se shikoni ta krahasoni me Partinë Demokratike, që vetëm 3 ditë ka që kanë caktuar sekretarë për diasporën, ndërkohë Partia Socialiste e ka bërë xhirën e saj, në Athin, në Milano, në New York, në Selanik dhe tani në Londër. Partia Demokratike s'ka bërë fare, s'ka dalë fare. Dhe këtu socialistët shkëlqejnë, sepse kur nis ajo mobilizimi, ai mobilizimi tyre për fushat, ata janë një kombinat. Dhe zonja Kuko është pjesë e këtij kombinati, sepse e kanë parë që në gjitha takimet, edhe në Milano, ku unë e kanë ndjekur si gazetar, dhe jam i bindur që kanë bërë për vete shumë simpatizant, sepse unë pash të pak të në Milano, që aty nuk vinin sepse ishin socialist. Të pak të unë çfarë bisedova, intervistova disa shqiptarë të Italisë, ata kishin ardhur aty se kisha ardhur kryeministri i Shqipërisë. Shikoni se sa e thjesht është. Kisha ardhur Edi Rama. Dhe ata kishin ardhur, nuk ishin socialist. A do votojnë ata Partitë Socialiste? Këtë unë nuk di ta them sot, por një magnet e bën këta socialistët, e tërhoqën, e thithën, e morën aty. Dhe kjo është avantazhi këtyre. Partia Demokratike... Sa po ka zgjedhur drejtuesen zonjën Topalli, do bëjnë takimin e parë në Londër, dhe të shohim se si do... Jo, ajo është një zgjedhje shumë e mirë, dhe nëse zonja Topalli do kishte kohën e dur, jam i bindur që do ta vinte në siklet dhe në vështirësi Partinë Socialiste. Është zgjedhja më e mirë. Por zgjedhja si punë e asaj, Kamala Harris bëri 100 ditë fushatë dhe i thamë, fito me Donald Trump. Ky është një problem shumë i madh. Prandaj, një arsye kryesore pse humbi Kamala Harris ishte pikërisht sepse ishte me Vonesë. Domethënë, 107 ditë fushatë. Kandidatët e presidentës amerikane filloi 2 vjet para dhe ajo humbi pikërisht për këtë arsye. Vim dhe në këtë lëmin ton, këto ndodhin për herë të parë, do më diaspora voton për herë të parë. A imagjinoni që si duhet të ishte ndezur motori i partive politike, ndërsa Partia Socialiste ka një vit që ka ndezur me buton, Partia Demokratike akoma ishin ato manivelet, nuk e dija më mendromin, ato manivelet e atyre zisave, nuk u ndez, thoshte. Hajde edhe një herë, thoshte. Tani nuk e din tani se si do ta organizoj diasporën Partia Demokratike. Si do të procedohet në Londër dhe do të bëjmë edhe një krahasim me takimin dhe turin e Ramës në këto 4 vende por edhe në Londër më vonë.